حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما أمرنا الله ما درش في لوي متقيمة الله تعالى شبيه الجذا فلديم بر الله عندش مويم زاش ني سكال زاتية تركوستي لوسم الله نما غروشم شو نبرنا الجذا دريمت لوسم زوت نا نا ضروري تشتسي ذراتين كت مجلس une se dia po knasht një me mu, une me juve po. Ishala, Zotin a bënd lumëtër e ishala Allah në kryen momente knatësie gjatë të mujtë të shek, edhe mas Ramazanit, ishala harroj në aurin që e kem pas e në jesin shtu kujtimet e mira. Edhe po besoj që ditën e parë, bajramit, kur të hajmë baklaven, kemi harru këtu urit e bajramit të Ramazanit kretë, po shpresoj se kam namet veç ato momentet e taravive, lezetit dhe drekes e tikindis, e këto ka pak hjekat e urite, etjet, po shpresoj se keme i harru me momentin e ditës parë bajramit. Sigurisht salavatet e selamet e bekimet e Zotit e nderimet e ti më të mira që ofshim i Muhammedin a.s. Këto jenë lutjet tona të vazhdushme. Është një doa vazhdushme për neve, shala Zotin në bënë pasujs të dendë të pejgamberit a.s. Shala kemi mostre, kemi shemë dhe ndjekim maksimalisht një të në to. Së dyti, po du mi përshëndet juve, Zotin ju shpëbleft, unë e di që kini nda të ko me sakrifiku me mu këtu bashkë. E di që s'kini kejtë pa ko, e di që se cili ka angazhime, ka punë të veta, po shala Zotin ja kompenzon këtë ku që kini nda, edhe shala s'kini lan shumë kërti qka jashtë qamis. Është takimi një mëlecët, i kemë spjegu nën momente, shtoja dhe hyrje që ka qenë dhjetë, sot është takimi një mëlecët. Në më thoni kemë nën momente, të fillu prej momenti lëndimit, momenti angthit, momenti mekatit, momenti dashnis me shqiftit, momenti knatsis me Zotin, momenti keqarjes, momenti ndarjes me të dashurit, momenti gzimit, dje ishte momenti smundjes, sot është momenti i uzzimit. Me lejën e Zotit do të mëno me shtjelu edhe ajë, ma në ajo përmajtja po dihet, një shpjegim të shkurt rrëth uzzimit, pse Zotit, cilja është kërësia Zotit në momentin e uzzimit, cilja e reagimi i pavhen i njerëzve dhe si është dasht me reagu, ose si është dasht tjesht me menagju momentin e uzzimit. Kjo është kërësisht aj dëmana e përmbajtja e vazhdushme e qëta temove. Normal në fillim në kene nevoj një spjegim të vogël se për këtë uzzimit, drejtimit ose këthyrit të këzotit, sepse kur të folim na për uzzime kene një telash të vogël. A dini pse? Për ashtu se uzzim, në kuptimin radikal, është ku një njëri është pa besimtar, ose besëm një besim të gabumë si mas njëri, është një paket një besimit tjetër, edhe momenti uzzimet është taj momenti kur fillon me mendu për Zotin e Madhushëm, fillon me mendu për fenë tërë, edhe fillon me mendu me adhuru Zotin si mbas platformës islam edhe kthehet, bëhet, muslimane dhe thotë shadetin, po i shumë ka pak tash në për internet, njës që të këthy të e pranu fejnë. A dini pëse është problem, se na pak kemë kësi raste, na që jena në gjamisët, nuk kemë përjetu një farë këthimi fart radikal na, se jena njës për familje dhe islame, bo aki nuk jena fale, ka pak kemë gjinue, në gjumohen, në bajrama kemi shkue, kemë një hëgjën, është në general i muslimana, bura, veç kemë pas mungesat, praktikimit të detyreve të Zotit, edhe kemë munges me jetu do kuptime, me jetu do përmbajtjet fesë. Nështëta maheret e kemë në gjinua Ramazanit, pas se kemë një shien, për kemë fillu mu fale me shku në gjamije, kemë fillu pak me një shien matë malët Ramazanit. Unë nuk pajtoj nërman me disa vlasni musliman që i thuj njerëz dhe se jëmë hi në islam, pej që jakëm njëzë më falët, dhe më maherë kukon musliman. Nuk pajtoj në me këtë farë konstatimi, unë e menej që publi jënë, që ashtu qyshë dhe u deklaru, në atë 6% është musliman, edhe janë musliman, rridhin për familje islami, njohin Zotin, kanë mungesa po, kanë mungesa dëtyrave po, kanë mungeset përjetimeve të mira me Zotin po,
Po, unë në asnjë moment nuk pranoj, edhe jam shumë i bindur që është shumë e pa drejt, mi thonë që sukon musliman e u fi, islam, që është ja e ti aspektit se ai që sfalet së musliman, ai që është që është diskutabile, ka me qindra mira dietar islam me argumente që vërdetojnë se edhe ai që e kalon namazin, po neglijencë për të atësi, jo se ka muhu, është musliman. Dakor? Për të ta, po duna full për një moment, udhëzimi po nështa më kësha bërë. Me qef ju kësha vetë, e mon men atë momentin e udhëzimit. Ju kësha vetë me qef, nështa problem, për neve nështa nëj problem, nuk ara shpesh me pyqë të vazni musliman, e mon men kër i udhëzu, atë kujtuhet momenti udhëzimit. Shumë pak njerëz ndoshta e kujtojnë momentin. A dini pse? Se na i na udhëzu në proces. Shumë, i na udhëzu në proces. Nuk është vishë një moment që na ka udhëzu, po i na këna fillu për shamën në herë gjumove më falë. Këna fillu mas ne i bakë shumë e aci, këna fillu dikur dhe dreken, edhe i këndi. I na këthy në proces edhe këna shumë momentet për jetimeve dhe është. Nështë asë është një moment radikal që i na konë pa besimtare, i na këthy, i na bu besimtare. Për ata dhe, aje që mendoj une, që është si moment këthimi në jetën tonë është namazin. Krejt një asaj këm pytë që jënë fëtë që jënë konë qështu, kur të dhusha e marë në momentin e parë menë që i këthynë i e bo ma praktiku si fesë, zakonisht e mojnë menë momentin kur është ku në gjami dhe ka fillu namazë. Për se ta, mundu me konsideru, lirështë që populli jënë atë momentin, nëse qujmë, atë këthimin radikal të zoti, mundu me qujtë momentin namazët. Jo se s'ka besu, ajo konë musliman prapë, po kur ka fillu me namaz, ka fillu dë ndjenja tjera, ka fillu dë emocione tjera, për që da, nëse guzojnë edhe ne e me thonë, kishim mujtë me logaritë që këthimi në namaz, të zotin manushëm, të filluarit me namaz, mundu me konsideru si një moment këthimi për shëshnin të. Por folim për tjertë, ata e kanë pak më ndryshë, se ata e kanë kanë besu krecisht ndryshe, ka besu një të botë tjetër, edhe për një moment është këthy në fejnë të. Për një moment e ma të rëndësishme njëtë, është momenti kur udhëzimi, është momenti kur njeriu t'i ngjallet dëshira dhe motivin me ditë për Zotin. Është momenti kur njeriu e nin nevojën me mi ofru Zotit. Kur brendësia ti thotë se qysh e kështë pa veten me konë musliman i mirë. Qysh e kështë pa veten t'u falë. Qysh e kështë një veten me qenë praktikus i fesë. Udhëzimi është momenti më i rëndësishëm në jetë, edhe është vendimi më kritik në jetë. A dini pse? Sepse udhëzimi është vendimi për ndryshim. Udhëzimi është vendimi për ndryshim. Njerëzit nuk janë gjithë të gatshëm të marrin vendime për ndryshim, sepse natyra e njeriu është i tutë ndryshimit. Sidomos tu pije më shumë. A dini? Tatrit kanë qenë ndryshime, makallaj bojnë ndryshime. Edhe natyra e triut është ko qef tu ma shumë pak si në mosh pritan me bo ndryshime, i tu të ndryshimeve. Edhe gjithë ka një farë fobije ndaj ndryshimeve. Për që ta, me mujtë më këthy dhe një 18-19, 14 anë e ko gjatë e lashe më këthyja. Po shumë probleme madhë më këthy mas 14 anë. E dini pse, pjeket njëri shumë edhe i pritan ndryshimet. A odzimi është ndryshim. Odzimi është ndryshim, definitivisht. Tashi, ose ndryshim radikal, ose ndryshim pak ma liberal, ose ndryshim i pjestreshëm, qëfar dhe gjendje, njëriu që udhëzohet i vjen që ka ndryshu diçka në personalitetin dhe në bindjet e ti. Në fillim, po du me spiku një qashtje, Zoti gjdo dit, gjdo javë, në shtadë, gjdo moment, në qënë sinjalet udhëzimit, në qënë momentet udhëzimit. Na përjetoj moment e udhëzimit, çdo ditë. A i përfilin, a i marim parasysh është, a kem krymi i kuptu, a të tërmave. A Zoti, çdo njerim këtë botë i qënë moment e udhëzimit, i qënë qaste që ish dasht me konë qaste të udhëzimit. Zoti është i drejt, Zoti është i drejt, Zoti ka udhëzu krejt botën, veç dikur s'ka dasht me përfil udhëzimit. Allahi ka kriju mundësi udhëzimi çdo njeriu, edhe sa për informacion. Nëse si ka kriju mundësi udhëzimi, nuk e llogarit. Nëse si ka kriju mundësi udhëzimi, nuk e llogarit. Shembull, nëse sot ka një fes,
në gjungull të Australisë. Si ka shku hala misioni Zotit, si ka lu, hala si ka shku shpalli e Zotit, hala nuk din për Zotin, hala nuk e kuptojnë asnjë gjuhë. Ata në marë së merë në pytje. Se si ka shku shpalli, si ka shku udhëzimi. Nuk e din, nuk din që udhëzimi. Nuk e mon thjesht, Zotit ma nushem, nuk i merë njerës pytje, deri se t'ja krijan mundësin e udhëzimit. Dhe redhe mesht, i merë pytje pse ke refuzu udhëzimin. Ma nështë s'ka pas heq rast udhëzimin, s'ka pas moment, s'ka pas hapsir, edhe s'ka pas alternativ për me besu, normal, Zotit është i drejt. Kemi kujdes, sepse këtë spjegim dhëtë me bo shumë konkret, sepse në vazhdimi shtoj në Zotit i drejt. Zotit i drejt. E, nëse Zotit e u zonë e merë në pyti dikan, që s'ka pas mundësi u të zimi, s'ka pas alternativ, nuk i ka shku shpallja, nëse dojnë e merë në pyti, atëre cenohet drejtësia e Zotit. Për që da dhëtë më spjegu me kujdes. Zotit i manushem, nuk i merë njerëzit në pytje kur ngritën mundësit, kur ngritën alternativat. Për që ta kemi spjegu një milion herë, edhe të harami është njëtë. Vjen njëri një situatë kur obligohet me po harami dhe s'ka alternativë tjetër, automatikisht edhe me tekste kuranore kur lejohet me bakë ose me vepru të ndajmore. Mas pari, është mirë na si gjemat e me mujtë edhe kretin dhe gjuze që shikuze që na përcilin e përmes kësaj kamere, mi ju thonë kështu, Zotit ka dëshirë më udhëzume, edhe udhëzimi jon e gëzën Zotit. Edhe Zotit nuk është gjelat që ka që me i dënu njështë. Zotit ka që me i pështu njështë. Se ajë nuk e ka kriju këtë botë me i dënu njështë. Aja ka kriju këtë botë me arë njështë më udhëzu e me i një gjenet. Po dikush ka dash me dënu vetën, s'ka dash kurqysh me një Zotin edhe me punu me mësimit Zotit, jo se e ka dënu Zotit, e ka dënu vetë vetën, për ndryshin, Zotit zda me dënu njështë, Zotit dëshërë mi udhëzu njështë, në dëgjën e ajetët, Wallahu je du'u ila dari selam, u je di me jeshe u ila sërati mustaqim. Zotit thirë për një bot të pasës, Zotit thirë një bot të pasës, o jehdi me njësha u ila sirati mustëqim, edhe jo zënë atë që dëshërën rrugën e vërtet, rrugën e drejt. Zotë e dëshërën pashen. Po që ta nuk është mirë me, qërë një vazni, nuk është mirë me atribu gabimet tona Zotit. Nuk është mirë me atribu gabimet tona Zotit. Qysh? Nësët kena keq interpretim të fesë. Nësët une hoqja marvesh gabim. Gabim e shtene marvesh. Edhe dalë bëj kërdira se jëm të kry urnin e Zotit, jam namin Zotit. Une jam të mundun që të gjami që 100 herë me spegu. Feja dhe interpretimi fesën, dy gjona ndryshe. Na, mundu me kritiku predikimin, por nas mundu me kritiku Zotin. Na mundu me kritiku Halilin që e ka keq kuptu Zotin. Ose ka keq interpretu mësimin e Zotit. Faj jam o kërë. Edhe nëse kretë bota që kritikan hyrë, Zotë mundu i kequnë. Lusë asojna, edhe një sen, kur na objektiv ka njerë, kur na penina një njeri të e kritiku diskursin e një ligjerusi, kur na sët e njëna një njeri në rrugë, një qytetar, një musliman, të e kritiku diskursin e një ligjerusi, na përdojna, subhanallah u që këndër fesë, nuk u që këj këndër fesë, asë nuk u rebelu këndër fesë, këj u rebelu këndër një diskursit të predikimit veqë. Nëse bëni njërin kundër Zotit, nuk o kundër Zotit kjo. Kjo kundër ligjerimit, caktu. Edhe mund me kohë nga bim, normal, po mund me kohë dhe i sakt. Këshëni, qka të foli one qëto? Krejt predikimet që jem të i bo vazhdimisht. Këto jem përpjeket që one që shikon kuptu, nuk jenë shpallje këto, as nuk jenë të prejra këto. Këto jem përpjeket mija. Ka vanë për kritikat, gjithë. Edhe nëse më kritikon dikush mu, s'do më thonë që ka kritiku Zotin, as që ka kritiku fejnë. Ti bojnë e shtu dalime. Sot për shambull t'i japë një kritik një hoqë, veç kur t'i pash. Subhanallah, u quku ndër sunetit. O, bura, se më quku ndër sunetit. One s'pesho që kjo predikin s'pon pilqen. Ja, qërë, këta kundër sunet, këta kundër hoqëllarve të sunetit, jo kundër hoqëllarve të sunetit, që kjo loj predikimi s'pon pilqen. Për që ta du t'me pas këtes, mos mi atribu gabimet tonë në Zotit, edhe me thonë, Zotit është gjelat, pëse muslimoni u bo gjelat? Jo, bura, kjo muslimoni u bo gjelat, Zotit su bo gjelat. Që ta, kena nevoj me, në cfillim me potenzu. Wallahu je dhu ila deri selam. Zotit thirë,
në botën e paqes edhe u zën ato që dën, ai po dën më auzu paqe. Qulna bitu minha jamia. Fa imma yatiyanakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Zbret me kaj pe xhenet shkonim tok. E mrapa do të heq udhëzimin im. Kush e ndjek udhëzimin tim kur s'ka frikas dëshpërim. Zotë, se ka bo këtë botë për dëshpërim? Na e kem gjithë dëshpërimi. Zotë, se ka bo këtë botë më një keqë? Na e kem gjithë më një keqë. A e ka që u të zimë më një mirë njërë. Po pëse për një në keqë, po ju të shtë. Treta. Dhalikel kitabu la rajbe fihi hudan lil muttëqin. Kjo është libri, s'ka dyshim të odhërëfys për njës të devatëshme. O të zimë për të devatëshme. Kurani është mi u të zunë njërës, ju mi mytë njërës. A vëdhën e, unë e hoqë i madhë e gjiptët në Shekhe Sharabi, alem i madhë, e i meqë, sa dush. E ka ka fillu me pëse du me një djallë tri qëtu, pak ma radikalë. A i djallë i riu kishë bo marak, sa që përrin kafe të rakis natën, me ofshi ashore. Kishë bo marak ati të riu. E shkën me vetë hoqën. Hoqëja i meqën. Ha? Ta bëmë të vetë diqka. Ta një si rinë që aty. Ku jënë të shku ata? Allah jënë të shku mrapsht. Jënë të shku në gjenem. Mirë. A është që kjo rëri shëjtanit? Kur që i ka mashtru ata aty? Shëjtanit. A knashtë shëjtani kur i shenjes të bokeq po? A knashtë cilë është objektiv, cilë është synimi final i shëjtanit? Me i qunë njëzë në ferë, me i qunë njëzë gjenem, mirë. E ti kur t'jo, ku t'i mjëtë që t'u kujqë, gjenem. Ti edhe shejtani, për një moment e keni sëlimin e njëjtë. Gjenem i qunë ti, në gjenem i quaj. Vesh ti ma shpejt, për 5 minuta i kur t'a lisë, në gjenem, a i më proces. A i ka o më abetë, zata do t'një, do të shumë aty me pijëm. A faktikisht, sëlimi është njëjtë. Jo, bura, synimi jo në mi pështu njërës, si një më shku mi uzu ata, synimi jo në ditë dojra pe i sabahit që të gjamin të në qëtu, e të dojnë, se na pëdini që kemë ofër këtu. E dhe, kur dojnë anë pe i sabahit, ata dojnë pe i sabahit. Vese ta dojnë pe i sabahit vetë, ka pak që është nësi, adin, balansi, disbalancu, edhe anë dola pej namazit. A, besoni diqka, nuk, une i këshyra me syrin e dhimbjes, nuk i këshyra kështu me nëshmu ose me myrë, i këshyra me syrin e dhimbjes, pse? Se unë isha shku në shpe, kisha flajt mirë, kisha pushu, kishti rezani, isha orë një përgjit zotit tem në gjami, i fala sabaj, u knaqa, lexova edhe pa Kur'an edhe dola me shku në shtëpi. Ata as nuk kishin shku në shtëpi, te gruaja te fëmia, kishin e gjithë natën aty, pa lidhje. Dhe i kanë zyst, kanë marrë vesh që po ndodhë, ma zyses ma në kanë pas kanë ditë që po ndodhë, edhe dolin që tëre me shku, gjithë ditën i dhe më kryu të sene, më dhemë të mirë. Edhe one menaj, me dhimë dhëtë me këshu njësëna. Mësë i këshu me sy të rejtë, këshu me sy të dhimjes, këshu me syrin e Së mos dalim për i teme. Dhe li këtë kitabu, lera i befi, kjo është libri, s'ka dyshim ta, o të rëfys për të dëvashmën. I u zë njëzit në rrugën e drejtë. Wa la utim me ni'meti alejkum, wa la allekum të hëtëdun. Qënë, subhanat që përdo të zotit? Krejt dhuntit qëtë ja u japin këtë bot, ja u dha me sënim u të zimi. Qënë, rahmet. Gjdo dhuntit që ja u japin këtë bot, ja u jepi me synimin tim për mi udhëzu. Dhe ma krejt mira që i kemi në këtë botë, ne i ka dhonë Zoti, synimi ti ka qenë me na udhëzu, mëra pa qësojtë mire, ta ka falë një vlatë, ka desh me qëti me mendu, ka kriju ambient mirë të familjes, ka dash me qëti me mendu, ka kriju rahatin në shpe, ka dash me qëti me mendu, ka kriju bele, ka dash me qëti me mendu. Dhe ma thonë, gjithë shka që Zoti ka punu me neve, synimi general është me na udhëzu, po si dë mëst mira që i ka dërgu. Ta ka dërgu shnetën, me të zu, ta ka dërgu një punë, ta ka gjithë një punë të mirë, i rahatu një punë të ratëshme, pëdhe me të zu. O le utim me njëmë me t'i alejkum, o le alejkum të hëtëdun, kam i plëcu krejtë dhënë ti të mija mbi juve, ndashta u zuhni, ndashta u zuhni.
Qa kanë bo njerëz? Hadë po bojmë pak vetë kritik. Qa kanë bo njerëz? Subhanallah, vetë që ditë shumë insani i që ditë shumë. Mi që mirë rebelavet, mi që keqë u zërë. Zotë dhe vëzatë, unë i përqejtë mire në ashtalë zoni, jo, ujtë na, në të mire në avis të ranohëm, në ju të në që beles, prove, rehe, që të tutë në ashtë të ashtë ashtë zonë. Në ju të në që një armik, me najtë mi krypë për më bona burat mirë. Më hjek armiko, o, shlerohëm, na, gabim, gabim. Na, ve të mire do të më zonë, do të bekon popull që na uzojnë të mirat, jo popull që na uzojnë kërcnimi. Që ne, si popi ka përmenë Zotin Kur'an. Zotin dhe dhe sa herë shkëshin në deti. E hypshin atë barkën e vogën. E hishin këgja fellë, hapsirë. Futshin bëjeg i fellë në deti. Janë ishin valtë. E janë iske fryme. E shkëshin deken. Ka i tjene shkët. O Zotë, si në pëshonë dhe një herë në më kërës. Si përshin brek dhe. Ma të zi se që jenë ka. I më gjenë a burë. Ka dhe njerë, veç du të me tutë për me ko burë e mirë, veç du të minajt mi kry. Du të minajt mi kry për me ko. Për me konë fetaraj du të me arra dhe njëherë armiku, në i farë tërmeti, thatësi e madhe për me këthy. Me bo me rashi, me shku punë të marë mirë, me shku bëgjeti, me regullë, se një nevojën. A Zotë i po thëtë, le utem me nirmeti alejkum, o le utem me, o le utem me, o le utem me nirmeti alejkum, o le anë le kun të këtë që të uzoni, që të drejtoni. Mone me mazni, qdo të mirë që nësë uzoti është moment uzimi, qdo e mirë është moment uzimi. Pse ka leju uzoti me ndodhë? Pse ka moment e uzimi? Ulemoja kanë zbërty urtësi, shetësi. Thujnë kështu, uzimi është momenti shkendia, shkendia, momenti, ajo kandili, ajo drita në fund tunelit, që dërë mas pari me zgjuh pe i gjumit ato që është në gjumë. Jo këtë gjumin e natë, në gjumin e jetës, që është i pitë, i devën. Udhëzimi vjen me këthilë. Udhëzimi vjen me botë pa kujdeshëm, kujdeshëm. Udhëzimi vjen njëriu arrogant dhe i familjes, me botë të ndeshëm dhe i familjes. Udhëzimi vjen me katarin, njëriu që i shpall Zotit me kate, me bo njëri që e respekton vendimin e Zotit. Udhëzimi është momenti kur e shtin njëriu me mendu në kryusin, në kryesat, në gjithat mirat e Zotit në këtë botë. Udhëzimi është momenti kur njëriu nuk ka pa ma larkë se dy kontë të ti, udhëzimi vjen edhe e shtin me këshyrë larkë. Ape ku? Që të jënë këtë urësit e odzimit? Odzimi është shkendi, kandil, drit e vogël, në fund tunelit ersires, edhe atje u ndryqu për më arë mrapa, me ndryqu krejtë tunelin. Njërin që është gjumë tjetës, njërin e pakujdeshëm, me katarin, njëri që s'ka mendu kur, njëri që nuk shë ma larkë se bykon të ti, me bo, me po larkë, e kështu më radhë. Njëri që kur njëtë vetë s'ka di që e në vlerat, me uzuë dhe me ditë që e ndere. Njëri që kur një të vetë s'ka ditë me i bodi ku i nërë, udhëzimi vjen edhe e vlerësën derin, e vlerësën përshëndetin, e vlerësën mitësin, e vlerësën respektin, e kështu më ratë. A dini që ka është udhëzimi? Udhëzimi është kur një, është vanë pashtë momenti, është kandili, kur njëri në fond të qeanit dhezet një dritë, edhe dënë ty me t'je kuptim gjithë që ka pozitiv njëtë. O, lazni të ndoshë. Në jemë të gabu, në simë të marrë vesh fejnë, këni kujdes. Njerëzit menuin sëtë, për me konë fetarë, zdo të me ndodhë probleme. Qështu, njerëzit vinë të hoqë, a thëtë unë jemë bo fetarë, vesh probleme po kamë. Pse? Qa ke menu majrët? Majrët ku menu që si të bona fetarë, zdo të mazot më qohë, vesh do të mirë këtë. Kjo është keq interpretimi ma arrogant ndaj predikimin fetarë. A din që është feja? Feja është shpirti, kandili, që i spjegon edhe fatkecit edhe i jep karakter pozitiv. Dëmonë, tik, a din që dëmonë kur të bosh fetar, kur të bosh fetar, zëmonë që eliminu në problemet, veç ki interpretim tjetër ndaj problemin, e shem me sy tjetër problemin, veç. Po edhe një mbo fetar, zdo të më ndekë baba, dhëtë me ndekë baba, veç. Para fes, e kështë ndryshe vdekin e babes, mas fes, e shem ndryshe, ama dhëtë me vdekë, ama dhëtë me vdekë, kërë. A i, ka si një koka monafik, veja, bla,
Abdullah ibn Ubej ibn Seluli ka qenë. Është një detaj veç shkurt. Ka qenë koka e munafikëve në Medinë. Kur shtra me dek, u shku me vizitua zëti Muhammedin, u shku me pa në shpe. Kur shku aty, i ka thonë, u mënu hala me, me pështu. Të këmë thonë dhëzave, të këmë thonë bonë muslimane, pja kujtën pejgamberi vlerat. A diri qa pa i thataj? Qërë që do më thonë njëri që për një me nuk i punë të rumë në eqë. A diri qa pa i thataj? Për i thataj Muhammedit a.s. Dhe dhe të Allah e dhe filoni, besoj për qëtë dhe që. Qikë, për dhe të pobre, po edhe filoni, besoj ty e u falë ke masteje, po dhe që. Se që pas ke menu të që? Si të bëhë të muazë dhe të me dega? A që është të ku ka pon të menu dhe përfon? Jo, por, imaginëri, a ishë kështu si munafik shumë i meqëm. Po, kafeja, dhe mon, si punaf, si funksionat runi, dhe mon, a i ku ka pon të menu që, më nese unë të besoj ty zë të me dega. Gapem? Për që ta vlasni, feja, udhëzimi, nuk i ndalon problemet, nuk i ndalon të lashet, mundet mi parandalu disa, po feja ju jep shpirt gjithë shkafit në këtë botë. Për që ta, adini që është udhëzimi, udhëzimi është momenti kur ty të ndrohet qasja ndaj gjërave njëtë, kur ti ndryshe i shëgjonat më njëtë, që ajo është udhëzimi. Udhëzimi kur ti i ke po ndryshe, tash ishe ndryshe. Ndryshe ke po alkoholin, tash është ndryshe. Ndryshe ke pa gjunahin, tash është ndryshe. Ndryshe ke pa respektimin e prindit ose prindin, ndryshe është tash prindin. Ndryshe ke pa mikun, tash është ndryshe. Ndryshe ke pa xhamin, tash është ndryshe. Gjithçka në jetë e ke pa ndryshe, tash është momenti i udhëzimit të kur njeriu e ndron qasjen, e ndron vendin këndvështrimin, u kon çiknet i kyrxonat dhe në anën tjetër i kyrxonat. Çi ky është momenti i udhëzimit. Për që ta kalon Zoti. Për që ta në fillim thash, o të zimë do me thonë me ndryshu venin, me ndru pozicionin, me ndru qasen, me ndru mënyrën e të menduarit. Që kjo është përcija Zotit, më nushe. Po shkojnë e tash, i kena dy reagime dëgabume dhe dy reagime pozitive. Reagimi i par, i gabum është mohimi, refuzimi, qëshje të nejt një vend, ta përcen një ajet e Zotit, një shaj e Zotit. Zdën me po, kalu. A është shaj gjëllësi, a është shaj e jetës, a është shaj e Koranit, se fjale ajet vjen me shumë kuptime, pa varsisht, a ke po, një dukurin në gjëllësi, në ryshe e komentën një besimta, në ryshe e komentën, sa kur që kjo, kalu. Kjo tjetra, edhe këto kalu. Edhe kjo, këtë kalu. Po shajnja e këtu, së përdu mi po. Nuk dëmë i po shenja, nuk dëmë i po fakte, nuk dëmë i po argumenti, nuk dëmë i po ngjarje. Ti i thu njënit kështu i thu, qëre që kjoja pëshes si ka respektu prejnë që ka përfundu, së po me interesu. Po shaj, po dhëtë me analizu këto, që kjoj njeri i ka përdhunu prejnë, i ka dhunu prejnë, i ka, ka pos, o nuk on, gjynaqar ndaj prejnëve, i ka bo zullon prejnëve. I thu qëre që i ka orë funi, së po du me po. A së shaj që kjerë, së do me po shajet. E një në hoxën të hojë, së po më interesën. I vjen një këshirë për një miku, që hoxëa i ronë pak, një jara në këshirën që ka, së po du me të ngu. I vjen një mirë e Zotit, nuk e interpretën që është e mirë e Zotit, po aja tribon vetit. E shë me dy sytë që pështoj Zotit, masit këfilët të djarën e vetë pështuva. E shë ndeshe komunikacionit, për një ki me flokit, krejt më bo pasohër, me bo skania pa fuqe, a i kamion i madhë, edhe pështën, kur të pështën, nuk dhe me thonë, elhamdila, thëtë, prevoja e madhe e patent shoferit. Po qëfar patent shoferit që ti s'ke i vetë dishëmit, veç këtë ke po vetë që pështu, a ne, pe i momentit krizës, dhe i momentit kërë ke nalë kjerën, kjo ka ma e djathë, nuk mund është me nalë, du të me lirë, se veç dridhët. Ti si e kona aty u burë, po pëse s'po thue nga pështoj Zoti se s'ka funksionu vedia në atë moment, se nuk po është ferë, ti nuk e kona aty eqë. Shumë probleme na nuk kema aty eqë, është mrape a shumë, a pështu mas pështu. Dhe po thonë, momenti kër një rivi i refuzani. Kjo jep edhe njëherë shaj për drejtësin e Zotit. Zoti u ka afru moment e uzimi shumë njerëzve, njerëzit i kanë refuzu. S'ka dosh më marë, s'ka dosh më marë, deri kur? Deri djenë tufani. Hazreti Nuhi,
59, 950 të thirë burë. Allahu halem një 2-300 vetë të thirë djallin. Saj, mas 950 vetë ka rënua ta. Ta shë imaginojnë sa ka thitim. Imaginojnë djalli vetë nuk i përgjit ke babes. Ma bre këtheu, ma bre. Ma bre se zman kështu. Kalu, kalu, s'po më interesan kështu. Deri kur, deri janisi të fani. Kër janisi të fani, halera thirë janë. Shpirti i profetit edhe shpirti i prindit. Dyja bashku bon këtu. Këtheu bre, hajde me neve, hajde na nije, ja. Hajde bre se kemu fundos, kam e të myt ujt, ja. Kam e të myt rakia, ja. Kam e të myt droga, jo. Ma bre se të myt kjo, so, e, hajde knej, kesh është kjo. Jo, jo. Deri, qka kemi bo, tha, kam e jup një kodër të madhe. O, tha, hajde se s'ka pështim, sa, tha, unë e pështaj. Unë gjithë ati nalë të dhe, smeta ditë kodër të obër shumë. Qështë apo thëtë zotë, s'panë? Wa men adhlemu mi men dhukira bi ajati rabbihi fe a'rata anha. A ka njëri që i ka bo vetët ma shumë zullon, se ai njëri që ju kanë shfaq shenjat edhe i ka mu. Wa nesie ma qaddemet jeda, edhe ka arru që kanë bo dy durët e ti. Wa edhe anë amna alë insani a'rata wa në abi janibihi. Kër njëri të dhamë shumë të mira, a ju bo ma shumë refuzusë. Ajo bo ma shumë refuzus. I dham pare, u rebelau. I dham post, u rebelau. I dham pushtet, u rebelau. I dham shender, u rebelau. Po e, po që tu ishtë dosh me të dhuzur, rebur. Se shumë njës nuk i kanë këtu. Refuzim, refuzim mas refuzimi. Vële me gjehëm në dhirën me zedehëm illa në fura. Kër ne ja dërgum atyre pejgamberin, nuk ju shtaj kjo kur gjë veç të refuzim. A dini që a thujnë në kënjerë? Thujnë a po breveç, me mujtë mja qunë një hojsh në ashtarë, po me më shku hojsh e veç. Veç edhe ma larkë shkanë, a ja ka qunë pejgamberin, e veç ka sa ma larkë. Se është, a e ka një parim, u zimin i ofrohet e refuzon. Po kush e ka ofru? Po së më rëndësik, a kini vrejtë ka njerë? A i një të jute po që dë njerë zuzohen, zuzohet pe i njerë shumë të rëndëm, e nuk zuzohet pe i hojgje. Se është, po është pyne parimi ati që është pëhonën, a i që pëhonën, a i ka qitë barikadë u zimin. Pa përës është pe kujtë i vjenë, i vjenë pe i njerë të matë, pa i birit nuhet i ka ardhë shpjegimi pe i profetit, edhe e ka refuzu. Nuk është shumë qasja e këti që pëj full, është edhe më rëndësi shumë edhe a i që është ka kriju barikadë ndaj asoj që pëhonë. Që po i flitët ose që po i flitët. E rëndësishme është, njerëzit njët udhëzimin shpesher e balafaqohen me refuzim. E refuzim. Forma e parë. Forma e dytë, që të formën e dytë kemë ka pak edhe na musliman të lashë. Forma e dytë të dhëtë në arabishtët, el iskatu ale lë akharin. I bjen udhëzimin e gjunë bitë tjertë, e herë bitë tjertë, e shtyrë ka tjertë. Qysh? Shamu, unë e foli që tash, që është i caktuara, ti jetë në këshyrë mua dhe të mua. Edhe ty në gu të dhaj, që Allah e shpërblev, i knasit ju ka zhuk tyne. Mu, unë e një tre. A ke po, bënda, i këmë thonë disa herë, për përsëriti dhe njerë, se dhëtë një milen herë në përsëriti. Ju po gjenë hytëbe, edhe njëzë më bërtite me shamë, më bërtite me shamë. U knasit gjematë të mua, Allah, kër del hoqa, a, hoqë, ju ke qepua. Mu jo, veç këty. Do më thonë, një pjesë e njerëzve e nga në hoqën, jo për veti. Për me marë në sehatin, edhe direkt transfer me i bo. A bëndi transferi që ashtë? Transfer me i bo me njerë të këta. Se në ola asë sekundë të veti. Se, se unë jam këtë në regullë. Gjithë qka që këtë bëjmë e predikimin e mirë, jam gjendje me nguve që s'ka të bëjmë e mu. Shkon të tjetëri me njerë. One nuk jam këtë tema. Hoqë, këtëri që hoqë për të veti, se unë e divesh dhe të dingë të atjetë. A kja është, kja është, me një malësi joj. Për të veti, për veti, pëse, su kushtë, dhe të veti këta për halët e vetër. Unë e për veti, për veti në temë për të veti. Do më thonë, e dyta është, kur njeri u e pranën shajen, nuk e nalë për veti, shkoni ju falë njësë ju kri nevoj më falë, unë e jo. Në gjinani ju se ju një pletë kusure, unë e s'kam kusure, unë nuk e një nevoj. Do më laj, e shetë mirë veç e shetë për ju, ju për veti. I bjen transferi i udhëzimit, jo me nalë për veti me qute
me qutë të tjirë. Kja përna ndodhë shpesh, shpesh, shpesh. Rujuni që ti koncepti, rujuni. Kur të ngojsh diqka, mos e ngoj për të tjirë, ngoj vesh për veti. Kur të folë dikush diqka, mos tu ja u boni mirë, thuj ma boni mirë, mu, une, vesh për veti ti. Mate vesh me kanarë të anën, lej tjirë për një moment. Hoxha foli mirë dhe ju ka qepu tjirëve, i kapim. Vesh ty, me ty ka të bëj hoxha, ju me të tjirë. Sepse këtë transfer, ti e mësu tash. Vjen në sehati, vjen në zimi, nuk e nalë këtu i gra, në djafës ose në të majtë. Me këta tjetë ka të bëj me mu, me mua nuk ka të bëj. Nuk përdu më nalë një ajet e shpiu porositin e lezu se e di që është kruha e ngusht. Ajet i surën të ube 124, 125, 126, e gjoni qëtë kuptimin tëmë që pëspjegoj që tash. Në general, Zotë të thëtë, kër ju dhënë të atyre një sure, një sure, një kaptin, ose një odhëzim, ata thëshin kështu, cilit prej juve pja është të një manin kjo surja. Imaginë me gjënë, njëri, kjo full për idhujtarët e Mekës, idhujtarët e Mekës. Ju vike aji Korani, dilka e dhege, kuj pja është të një manin që kjo, mu jo veç juve. A përden aji dilke, që kjo sure, kush po përfiton për isojna, aji, une jo veç ju. Edhe Zotë po thëtë, në vazhdem po thëtë, pe i kësoj kaptines përfiteshin veç besimtarët. A kjo kaptina të poshtërve ja ushton të poshtërcim. Të ndytve ja ushton të dytësim. Nuk, absolutisht nuk i bëke dobi. E ola i raune, ennehum juftenune fi kulli amin marrateni, marrateni u marrateni, thumër e të bunë, ola hum, jetë dhe kërun. A nuk jenë të po ata si për gjdo vit, jenë ka së provohën një herë ose dy herë, mënyrë që të këthejen. A nuk jenë të po këta? A nuk jenë të mëndu këta? E, dhe i rëfën, surja të ube, 124, 125, 126. Po kalojna që është dosh besimtari me pranu pozimin ose... Ekziston një alim i madh, një pejta ben, me një muslimani mirë, Sofjani ibn Ujejne, e ka thonë shumë një muhabet shumë pirë. Ka thonë, i dhe keni një mërë i fikre, felehu fi kulli shejn i ibra. Kush ka men, kush ka kujna i punon të uni, në gjithë shka ka argument, në gjithë shka gjonë mësim. Kuj funksionon fiqiri këta, flesti ka thonë fiqiri. Fiqiri është fikre. E që këja u buqe. Kujna i funksionën të menduarit, logika, në gjithë shka she argumentet, në gjithë shka shonë gjonë mësime. Në fatë ke gjithë gjonë mësime, në të mira gjonë mësime, veç du të me të punu truni, du të me punu fiqiri, fikri, të mendu, logika. Si të punën logika, në gjithë shka she, a i keni po akur t'hish një shpit të rejve të sa omaru. A i që i ka profesion zdruktarin, si të në mas pari shë drune. A dini pse, se në kryo ka drune. Si të në, të të kësire kejtë mire që gjerin dhe jatë ka në drune të fort. Se të ka kry. Ata hekra i që punojnë, si të në mas pari. Ata që kanë që estetika i këshyrë këtu. Fasadën, usterat. A dini pse, që ato e ka në kryaj. Aj që ka Allahun e manushën në kryj, aj gjithë shka të neshe, e që i zoti, ma dërgoj zoti, se ka në kryj që atë halë. Aj që e donë udhëzimin, gjithë e she udhëzimin. Aj që e donë me mendu për udhëzimin, gjithë shka i do këtë udhëzim. Edhe thatësia është udhëzim, edhe shivë është udhëzim, edhe vdekja është udhëzim, edhe lindja është udhëzim. Gjithë shka e she, si udhëzim. Dhe më thonë, duhet me pranu të tilë gjithë shka njëtë. Pra ta ka thonë, aj që ka fiqirë, gjithë shka mundet me mësu për fitim. Khalid ibn Walidi, thjesht, poenta e besimtarët është me pranu udhëzimin. Me mendu në udhëzimin, edhe me shtu dashnin për atë që ka dërgu udhëzimin. Poenta me përqafu udhëzimin i cilit dërgën të Zotë i manushëm. Thjesht, me pranu se kja është prej anës të Allahot edhe Zotë i për madën të miren. Mos që tut një shumë njerës fatkesisht harua me thonë maherët. Shumë njerës e refuzojnë udhëzimin për dy arsye. E para është, le dhe pak se herët është. I thashtë një ditë njërit pseve së për në gjina. Tha kësë me të matë, edhe si vjetë shkaj. Po të utë nga profetë dhe në matë, edhe si vjetë. E shtynë, e prolonganë. Le pak ma vonë. Edhe dyta është,
Shumë njerëz e shtyjnë udhëzimin se mendojnë që si të udhëzohesh, tani nuk mund kënaqesh më. Ma do të bëjë largu për lezete së saj bote, se i ka po do fetar, na ka po neve, na dina ka njerë që është të mos me ditë më kënaqë kore, e këtë, menan që të më sigur na. A ke po dhe njerë, që shumë ka një busë qeshëm, si u fetarizu ma, e tash ajo është i relaksu, unë thëtë me bo më bo musliman, du të me hek relaksin. Jo, ka përëm, ti u të zëvë dhe apet i relaksu me hajgare, bëne, bëne i lumë të i knaqën e botën emocionale, mësë ndryshati, ti largove ish për i të shia. Shumë njës tutën që me bo, zotin arrujt mu, zotë du të me hek lezetet e kësaj botë. Khalid ibn Walidi ku duhet dhe tregimi për i tregimi të funit të temës, Khalid ibn Walidi, vede një ushtarak i fort, e i komandantave mat njohë krejt historinë e Arabëve edhe historinë islame. Ideatori i fatkeqësisë luftës të Uhudit, bete e Uhudit vritën shumë musliman, kënë qatë kohë konë me i dhujtartë. Njëri hullë në një meshkë, një ditë për ditëve që shka qenë pejgamberit të nëjtë Medine, vjenë vllavi Khalidit, El Walid ibn Walid. Kjo ko Khalid ibn Walid, a e ka pas Walid ibn Walid. Edhe kure shepe, a i varë më bo muslima. Kure shepe Hz. Muhammed a.s. i dhëtë kua Khalidit. I dhëtë tja rasur dhe hala në kuzo. Hala ka probleme. E ka për qafë, e shqiptën shadetin, edhe ja thëtë dy fjali Hz. Muhammed. Hazreti Muhammed e këtë halën e Halidit e ka, se kjo u bo u kryhë, Walidi u kryhë dhe është Halidi ka një. Tha, ma kam, qëni, Hazreti Muhammed e pëtët, ma kam marrë menja që kam u këthuj Halidit e së është i meqëm a i, i punë truni ati. Kër pjo tha mëra ka një erë pramë të ravi, ju thash, do të truni me të punu, o bura, muslimant këtë bosh, zëtë me bloku trunin, ju mbo muslimant tash, kodin, tak, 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 s'qene trunin. Ka shpërlo trunin, i ka shtinja 4-5 ide, e ka kodu, pik, edhe 1 milion hëgjëllohu nësja di kodin, aja ka shti kodin, s'mojnë, hëgjë, fali që ti djali temë se u bon katastrofë, s'mojnë u bon me foli, oj, foli nuk ja di kodin, aja ti e, me tërle me ja kanë gjitë kodin, nuk e di unë me aje kodin, aja ka shti kodin, s'mojnë, veç aje më një atë kodin, së një foli unë, nuk, u bloku trunin, u të zuhë në islam, u shku të ajë, ja ka shtinja 4-5 dhe në kry, ja ka dhonë kodin, edhe u kry më abeti mu. Dele në përbut, edhe viri hëgjëlare, djetare, argumente, fakte, hadithe, u kodu nuk qeli të truni. Unë e përëm thash, theni kodat, ngojnë atoje, ledza atoje, zhënu trunin e, bunu i meqëm e bunu i dishëm. Tha pejgamberi Khalidi është i meqëm, ma ka morë mene që ku më bo musliman, i punë truni. Tha dhe pasha zotin, si kur t'ishtë bo musliman, pebo lider, pebo komandant, të shtëris, islami se këshalam. A u gëzu u Walidi, e mur në lider mja që u vlau dhet, këthev a burë se që shto ka thonë pejgamberi për ty. Qatë natë që kjojt e ndërgaj mesajin, mja që u Khalidit, vlau i vetë, që ka thonë Hz. Muhammedi për ty, Khalidit qatë natë e pa një anër. E pa vetën shkretin, edhe eci pak, një asë, i qenet, uj, hini aty o knaqë, o si hini aty i du gjumë. E nesit në saba, shkajtë një musliman, tha, ju musliman du të mua komentu islamat. Qa, tha e më kom bromë shkretin, që të i tha, i musliman, të me aqëma, që shkaj e komentesh i në islamat. Tha, din qa, ki më bo musliman? Jo bre, ki më bo, tha. Tha se ki të gjendin që ki ju si shkretin. Pa besimtarë, shkretin, va thunë, thot kretin. Tha dhe kime shku, kime bo musliman, edhe ma kime dalë pej shkretines, pej thatsis në oaz, në gjelbre. Ty menu që të farë t'i këpami Khalidi, tanërës, ja nisi me mendu. Ty mendu i e letra, erë mesajji, e qëri ledzaj. Ty e ledzu letren, i erë një shok i ti i mirë e ka emnin Othman ibn Ebi. Një shok i ti. A i kësh vendosë më bu musliman. I tha, din që a Khalid, mësë diskotë shumë, a dhe shkojnë të Muhammedi, se pasha zotë edhe ti edhe unë e dim që o pejgamber.
Tri jetëzime. Një ondra, një letra, një shoku, pe tri a unë verdhen edhe u bënën një pikë. Edhe u bashkuën tri jetë. Qishto bura, që kjo është udhëzimi? A dini sa të më thonë, a dini që duhet me pranu muslimoni udhëzimin? Udhëzimin duhet me pranu, kur të vjen një mesazh, duhet me pranu që Zoti po më synon veç mu. Jo me transferu, jo me transfer një bo. Jo, mu, po Zoti po dhenë veç mu më folë. Allah e ka qurë që të mesazh veç për mu. Nese e pranon që është udhëzimin, kemë udhëzu. E murë Uthmanin, po nesëm për Medinë, ty shku rrugës, imagjene një qëfar mërkullije e udhëzime, ty shku rrugës, Khalid jani si me kajtë. Pse po po? A tha, e kam tha një shëtë mirë, Amr ibn al-As. Amr ibn al-As. Njëri ju ma kuk nga dishtë në Arabik. Nuk me ndohet njëri ma diplomat, ma strateg, ma e meqë. Një ditë këtu e kom spjegu një fjallë ti, shtu para dikohet, para 14 shekuj e ka interpretu një hadith, qaj hadith sët, nuk ka njëri më bot që ka interpretu se aj, kur ka full hadithi për përëndimort, për Romin, Romakt, Romakt janë përëndimort, që shë ka interpretu aj në atë kohë hadithi, nuk ka tema sët veç për me tregu që fa në kuke. 14 shekuj sët është interpretimit të mungshet menja sët e ka bon. Qështë i ka përshkru Amr ibn al-As, qështë i ka përshkrujt përëndimort, të mushet menja, sot është të e po Gjerman që a bojnë. Subhana Allah, kok njëri, Khalid i po kam, po të pashta zoti edhe ajo i meqëm, regjina me me dhe i mushet e ka. Sot e une përshkoj të ashtë, tut në ka me me dhe i mrapa. Ty shku rrugës, subhana Allah, në gjyshtë rrugës e të ka, Amr ibn al-As. I thët, ty kajt për ty jam, ha? Sot po, i në njëzë blënda mu bomë, zlima në zotohet që atë rrugëm të shku o bërë. Tretë bohën bashkë, edhe shkujnë të asër dhe Muhammed e al-Islam e pranojë në Islamin, pe ditëve matë lumë të ranë jetën e Muhammed e al-Islam se Khalidi ka qenë në revolucion në kuptimin e pregaditëve ose fuqisë ushtarake. Mrapa, mo komandant tjetër posë Khalidi s'ka posë. 100 lufta ka marë pjesë, kur një të vetë s'ka di që është humbje. Kur një të vetë s'ka hupë nësë një luftë. Edhe ato luftat para islamike, edhe luftat mrapa islamike, kur një të vetë s'u mbrushtë. Hazreti Omeri ka shkarku pej komandantit kuën e vetë. Pse? Se ju ka tu që ju prishit njerëzve besimi, mos përmënoj njerëz që fitoj janë dorë të Khalidit ju ndorë Zotit. Se ku ish Khalidi fitojsh? Se ish Khalidi, opshe. Ta që Zotin arrujt, mos përmënoj njerëz që përne me Khalidi për sel fitore, e ju Zotit, ta do të më shkarku ty me qitë një tjetër, se me opështu njerëzve besimin. Allah e na fati a be, e shala Allah më na o zënë, edhe qëto o të zime që na vinë, me i pranu si o të zime, edhe me i përqafu, Zotit për na fojë vesh njeve. Boni të bimën, leni tjetë, mas me ndani për tjetë, Zotit njeve për na fojë. Edhe që kjo ligjerat që të sëtë që e fojë, na ashta Zotit ka që në përmjet me e një fojë, një fojë juve. Për gjitha nuk jo në krejtë, nuk ka mund gjithë kush me asë. Selamu alaikum, fajnë dhe jesë.